shkaktar që kur është prezent në bukë sjell alterime të saj, sjell ndryshime të konsistencës, të ngjyrës, të aromës dhe bën të papërdorshme. Gjithsej, aktualisht janë analizuar 47 mostra, 23 prej tyre kanë dalë deflet përgjigjet, por të gjitha rezultatet kanë qenë negative për praninë e bacillës subtilis. Pra aktualisht, pavarësisht se ishte e rëndësishme ngritja e shqetësimit të media, nuk kemi të bëjmë me këtë sëmundje deri tani. Është një shqetësim që në të gjitha rastet ka vlerën e vetë, sepse ka aktivizuar institucionet e inspektimit. Janë analizuar 47, janë marrë nga rrethet Durrës, Elbasan, Fier, Gjirokastër deri tani. Janë marrë nga eksporti, kanë ardhur nga Italia, nga Turqia një pjesë e mostrave. Kanë ardhur gjithsej ka pasur 22 mostra buke dhe 25 mielli. Dhe unë flas për këto rezultate.